Përshëndetje të gjithëve. Sot kemi kënaqësinë të bisedojmë me një nga artistët më të njohur të muzikës shqiptare. Do të jemi me Devis Xherahun, i njohur për stilin e tij unik të muzikës që kombinon elemente të muzikës pop me traditën shqiptare. Sot do të flasim sigurisht për muzikën, për planet e tij të ardhshme dhe për shumë gjëra të tjera. Devis, mirë se vjen. Mirë se vjeta, Atina. Atëherë, ka momente është kënga që ti ke sjellur për festivalin e këngës. Cilat janë pritshmëritë tua? Është vetëm një. Pjesëmarrja në festivalin ose në evenimentin më të madh shqiptar, Festivali Radio Televizionit Shqiptar, sepse unë aty jam rritur, unë jam lindur para viteve 90. Kështu që për mua Festivali Shqiptar është Saremoja shqiptare. Dhe një arsye më tepër që marr pjesë në këtë festival është orkestra e madhe e Radio Televizionit Shqiptar, që janë 68 orkestra. Pastaj çmimet janë rol dytësor. Në këto 33 vjet karrierë që kam kuptuar që çmimi domethënë është kalimtar. Ajo që ngjelet është kënga në publik. Kështu që është një videoklip shumë më mirë se sa një videoklip normal që bëjmë ne, sepse është orkestra e madhe dhe këndohet live. Teksti gjithashtu është në bashkëpunim me Ertemionën. Kush ka dhënë më shumë kontribut, kush ka bërë më shumë kritika? Dëgjoj Atina, kjo është një balad pop. Edhe para disa kohësh u nda nga jeta krau i Midjaf, i bashkëpunimeve të teksteve të mia Jorgo Papingji, cilin e falenderoj dhe me atë gjeja të kimin e të shkruarit të bashkëpunuarit. Është festivali parë pas 3 festivalesh që unë jam marrë pjesë vetë. Ertemionës shumë herë i vjen dorësh për të rimuar vargjet, për fshihet dhe i thash kam një ide. Po gjithmonë në baladat normal dashuria është në mes dhe situash temat e ndarjes, sepse nga që është tema melankolike edhe balada është melankolike në vetvete si lloj. Kështu që kjo temë më doli kur po shkruaja. Dhe 2 strofat e para i bëra me Ertemionën. Domethënë ideja ishte e imja për ndarje, ka momente dhe filluam bashkë po e lëvroni, pastaj ngjecëm një moment dhe kërkova ndihmën e dy miqve të mi. Ata janë 2 repera shumë talentuar, Marli dhe Santi, të cilët i përshëndes dhe i falenderoj, që vazhduan pjesën tjetër të këngës. Pra, teksti ka 4 autor, mua, Ertemionën, Marli dhe Santi. Sa e inspiron Eurovisionin? Thash, po të kthehem në retrospektivë në këto, si thua, këto referenca kishin. Festivali, Eurovisioni, Sanremo. Kështu që është një eveniment shumë i madh dhe një kujtim të thoja shumë i bukur artistik në jetë dhe në biografinë e çdo këngëtari. Kështu që do gënjeja të thoja e anashkaloj. Pa diskutim që e mirëpres nëse do jetë e shkruar që unë të përfaqësoj Shqipërinë në Eurovision. Këngët e tjera pjesëmarrëse? Nuk i kam dëgjuar, di që ka ndalë emrat e konkurrentëve, po nuk kam dëgjuar, nuk janë lançuar akoma ende sot që po bëjmë intervista. Cili mendon se ka qenë përfaqësimi më dinjitoz për Shqipërinë? Në përgjithësi kemi patur përfaqësime dinjitoze, domethënë edhe ato çmimet e para që janë dhënë nuk janë dhënë kështu, se shumë njerëz për shembull aludojnë në gjëra të tjera. S'mund të them tash me qenë se Rona Nishliu mori vend me 5, do them që Rona Nishliu, po vërtet ishte një këngë e veçantë. Vërtet ishte një vokal i veçantë, vërtet ishte një surprizë jo vetëm për mua si shqiptar, po edhe për gjithë botën. Gjend Bushpepa dhe Rona Nishliu më kanë ngelur në mendje sepse ishin shumë të veçantë dhe ndoshta edhe unë jam afër stilit që surprizë që janë larg meje si stil, por që unë gjeta veten. Ka pasur një bashkëpunim për të cilin një penduar? Asnjëherë jo. Ka qenë një bashkëpunim për shembull që unë e quaj surprizë në jetën time që ishte çudi si mori aq për masa. Jeta e lidhi që të njihesha me mikun tim që sot me Lefteris Fantazis, një nga këngëtarët më të mëdhenj grek. Nëse kjo u mor vesh në Shqipëri dhe kur ardha bëra disa koncerte, më kërkonin këngën Tope Papagalos, që ishte kënga e Lefterit, kuptohet, po dhe ai nuk e këndonte, e kishte harruar. Po Tope Papagalos tash unë as e kisha në llogari, as në repertorin tim.
Dhe kur e shikoja që shqiptarët e donin shumë, kur erdha këtej, thash Lefteri dëgjoj. Ndoshta është jashtë stilit tim, thash, komplet jashtë stilit tim Tope Papagalos, por është një pasaport që unë të futem fort në tregu shqiptar, sepse duhet një arsye e fort që të futesh. Dhe çudia e madhe ajo këngë u dëgjua, nuk kishte vend ku shkonja që nuk dëgjoj. Po kur shqiptarët morën vesh, përkthimi i saj ishte ma tha dhe papagalli. Zgënjeheshim, vetëm sepse kishim pritshmëri të tjera. Devisi tuaj personale e keni bërë dhe publike, her pas here me Ertemionën. Nuk shpëtojmë dot. Nuk shpëtojmë dot. Në intervista të mëparshme, do martojmë sot, do martojmë nesër, shumë njerëz ke martuar. Ti vet? Ne jemi të martuar. Jeni martuar? Ne jemi të martuar. Në dapse? Në planet tuaja? Është e fortë sepse unë kam martuar pothuajse gjysmën e Shqipërisë. Edhe kjo është arsyeja që nuk keni pasur dëshirë. Që s'kam. Jo, gjithmonë kam dashur atë si thua ceremonia e kishës. Të vani disa si të nekoçar prutiç kam brapa që dëgjoheshin makinën dhe ne të iknim në punën tonë në një udhëtim pa dëzhurmë. Nuk e kam patur të nevojshme. Ajo është më shumë për të tjerët sesa për çiftin. Më shumë çiftin dhe pjesëtarët e shtëpisë shikoj të me ankth, po si do kjo, mos mërziten, mos i ve atje, mos kështu, mos ashtu, dhe është një lloj ankthi sesa një lloj gëzimi për ata që martohen, kënaqesh. Kështu që them, dasmash personale, do kënaq vetëm veten dhe nëse ndodh, kë do të merret tek dasma jote për të kënduar? Devi Xharahu. Atë ti do jesh pushim. Je për ta shkruar. Po kam shok të mi, të paktën ndonjëherë Endrin e Stefin, po në Endrin që kam shok fëmijërie. Angelën po ashtu që kam shoqe të vjetër, domethënë shoqe të mirë. Pas Këcurin, kuptohet. Lefterin si diskutohet që do vi do ta sillni, kështu që ja, u bë grupi. I ke përballur me ato vështirësitë e emigrimit si shumica e njerëzve, sidomos në ato vite, apo ke qenë pak më i favorizuar, më i Athina, përveç saj, unë nuk shkova si emigrant në Greqi. Jo, absolutisht jo. Unë isha shumë mirë në Korçë në atë kohë, sepse sapo kisha filluar dhe karriera ime, isha shumë i kërkuar në dasma, në koncerte të ndryshme dhe nuk kisha asnjë lloj problemi ekonomik. Shkova për qef, për turizëm. Mora një vizë turistike 3 mujosh dhe një muaj të kaloja andaj. Rastësisht kisha lënë me një shok të takohesha, nuk erdhi, po mos ditesha në shtëpi, edhe në shtëpinë e tij isha, kuptoj, edhe po binja kështu kërkime në televizor. Lexonja greqisht, po nuk kuptonja aq sa duhet përveç këngëve. Dhe shikoj një emision siç janë të talentet sot për shembull, na je fjeria, quhesh edhe ja shansi, ja mundësia. Drejtoj nga një aktore që unë nuk e di në atë kohë, një aktore shumë e madhe që nuk jeton në Jessica Papuçi, dhe u bëra kurioz, thash, kisha ta talent. Nuk u pan asgjë. Sepse unë isha gati, kisha mbaruar universitetin, isha kompletuar me 16 vjet shkollë muzike, kisha disa vite, mjaft vite në skenë që këndoja dhe për ambientet siç u thash. Thash, këta nuk janë asgjë para meje. Me modesti e them. Me realizëm, ashtu siç ishte, thash do marr pjesë. Do marr pjesë, unë thash, pak greqisht dinja, marr numrin e telefonit dhe i flas anglisht. Ai pyeti greqisht, unë fol anglisht. Fati që ai dinte, unë shkoj, ata më dëgjojnë dhe ai një muesh u bë 12 vjet, sepse ëndra ime ishte ëndra amerikane. Kjo është si thua ajo pengu më i madh i jetës sime. Është sepse thash babai që në moshën 5 vjet më çonte nga gjumi, thashë shiko këtë. Atëherë vetëm kanal shikonin Jugosllavin në Tiranë, s'kishim kanale të tjera. Edhe shikoj një artist shumë simpatik në skenë që Elvis Presley. Unë se njëja dhe kështu rrita me kulturën amerikane. Nuk kishte lidhje fare dhe kënga greke ishte e dëgjonja, por shumë rrallë. Dhe ëndra ime është Amerika. Ajo nuk u realizua sepse kuptohet në atë kohë ishte shumë e vështirë që të shkoje mata në oqeanit dhe thash po marr pjesë të ky emision. Mora shpimin e parë aty. Dhe në çdo derë që unë trokita në Greqi mua mu hap. Sepse ndoshta zgjuarsi, ndoshta impostimi tim i zërit që unë këndoja pjesën e rock and rollit, të Elvisit dhe pjesën e Eros Ramazzotit në Përbuzuk që ata kishin shumë nevojshme këtë gjë, sepse kështu është ndërtuar. Kur del një këngëtar i madh në Buzuk, dalin 10 këngëtarë më përpara. Dhe unë mbuloja këtë pjesë moderne, këngëve tuaja. Pastaj më vonë kur njëta me Lefteri Pantazis, ne shëtitëm gjithë botën si grup, ishim 16 veta grup, koncerte Australi, Kanada, Amerikë, Europë,
Ishte i vështirë rikthimi sërish në Shqipëri pavarësisht se ti Ja, pra ishte kjo ura lidhse tope papagalos. Më kupton që unë thash, por mua s'kishte asnjë lloj vlere si si rrym, që ka vlerën e vet. Pastaj unë vazhdova me Akoma se besoj, me Parandjenjin me Randa Liboovën, Fallxhoria, Nuk e meriton, vazhdova atë linjën time. Nëse do të udhëtoj pas në kohë, në çfarë viti, në çfarë momenti do të transferohesh, në cilin ka qenë momenti më i mirë? Pyetje e mirë kjo. Pyetje e mirë sepse unë Athinash kthehem shpesh në retrospektiv në fëmijëri. Brenda vetes time kam një fëmijë që nuk do ta vras asnjëherë. Edhe ndoshta kjo fëmijë mua më bën të jem dhe spontan, të jem dhe pozitiv, të jem dhe i qeshur. Ta marr jetën në mend diçka janë pozitive edhe kur ka negativitet. Kështu që paçka se para viteve 90 ishin kohë të vështira, ishte diktaturë, ishin shumë gjëra, por kishim të anën e respektit dhe anën e ishim bashk me të gjithë. Unë mbaj mend në shtëpinë tonë ishim, babai kishte 2 vëllezër të tjerë, ishim 10-12 veta sa bëheshim, me fëmijë, me të gjithë xhaxhallar, nuse të ishim gjithë bashkë, festonin vitin e ri, e përditshmja ishte bumëzhinin. Kështu që kjo kohë më mungon për sa i përket anës shoqërore. Kthehesh ndonjëherë në shtëpinë e fëmijërisë për çfarë nostalgji? Kthehem sepse atje linda, atje u rita, atje qava, atje qesha, atje thash të dua, atje mora gitarën për herë të parë, atje këndova për herë të parë në shkallët e shtëpisë time, sepse kishim shtëpi private që mblidheshim pothuajse çdo natë, paktën pas moshës 15 vjet, me shoqërinë, me Gjergjin, Vangjushin, Ilirin, Alqin, Petrikin, Vangjushin, i kemi Benin, ishim shoqëri që ishim, si thua, skena e parë për mua ishte Senata Koçare, Kaldrimi Koçare. Cila është marrëdhënia jote me parat? Marrëdhënia e keqe shumë. Pse? Po s'jam biznesmen, kur unë jam biznesmen me shpirt dhe nuk jam biznesmen me atë që duhet jem, me kënga. Sepse shumë herë jam çik rebel për sa i përket përshtatjes së tregut, mbi ato gjëra që më pëlqejnë mua. Nuk jam në shërbim të lekut, leku është në shërbimin tim. Si do ta përkufizoje veten? Më shumë harxhon apo kurse? Kam qenë me Anedën Bardhie, ishim për vizën amerikane dhe më thotë, po nga smonja unë se ajo është me origjinë gjirokastrite. Dua të nxjerr në origjinë time si Koçar, po unë jam i tillë. Më tha mua i thash, "Më gjirokastrite sigurisht shumë tash." E disha emrin e gjirokastritë ta çari thash. Jemi Koçar të dëbuar, tha, sepse prishtim shumë lekë. Tani po del për Koçar? E bëra këtë parantezë sepse unë nuk kam lidhje me këtë pjesë. Po të kisha bërë pak ekonomi, Athina do isha shumë herë më mirë për sa i përket gjërave të dukshme. Mirë po, kur mbyll syt në shtëpi, kam shumë gjëra që të kujtoj duke shpenzuar ato lekë. Shumë udhëtime, shumë kujtime të ndryshme që në fund 2 metra vend do marrim. Çfarë do marrim nga kjo jetë? Asnjë ato që ndërtuam, kështu që duhet ta jetojmë dhe çik. Unë e jetoj më shumë se ç'duhet të bëj një ekonomi. Kupton? Kështu që e përkufizoj që nuk jam materialist, jam shpirtëror, përfundimisht. Ke pasur një me tua të kandiduar shumë, të kardhëntor. Koleg. Je shumë mirënjohës. Po, mirënjohës jam Jorgo Papingjit. Sepse që në momentin e parë që shkela në Shqipëria ishte mbështetja ime kryesore. Dhe të kisha një njeri të tillë mbështetje ishte fat. Kam bashkëpunuar me mikun tim Bandilaçon, cilin e falenderoj. Dhe me miq të tjerë, po me Jorgon ishte kuptohet, 95% e repertorit tim është me Jorgon. Edhe në një farë mënyrë i detyrohem shumë në kjo që unë jam sot, në i kostumi që them unë, kostumi artistik që unë vesh. Dhe deri së fundi, duke qenë se në mezi të pakun për këtë intervistë. Ishte koha që jam në lëvizje. Nga lëvizjet e tua të shumë, në kanë planet e tua të ardhshme, tani për botën e muzikës, duke qenë se festat e nëntorit. Po ne sapo nxorëm me Vaskëcuri në fakt para 3 javësh një këngë që quhet Hajde më përqafo. Një duet që po e shkoj që po ecën shumë dhe është shumë i kërkuar nga publiku. Dhe jo më kohë të realizuam sepse unë, Vaskëcuri dhe Neda Tarifa po bëhemi gati për një turne në Amerikë, për festat e nëndorit. Do jemi në Nashville, do jemi në Philadelphia, do jemi në Boston, do jemi në Jacksonville, dhe ndoshta edhe në New York dhe
Ohio, më duket, një gjë e tillë. Kështu që gjithë shqiptarët që ndodhen në Amerikë, ju presin ta djegim atë natë sepse është festa jonë, është festa jonë kombëtare. Dhe është pjesa e festivalit, pastaj që festivali ditorit të Radio Televizion Shqiptar, me këngën Ka Momente, që ja u dedikoj gjithë atyre që do gjejnë veten, po besoj se shumë njerëz do gjejnë veten te ajo këngë. Devis, më falenderoj për kohën. Unë ju falenderoj Athina. Urojmë shumë suksese për gjitha këto projekte të tua. Bordeaux, I love you.